Këto do të kje se në kësë gjë është Shqipë, po këtë gjuhën lipët me u përdova. Këtë gjuhën, që në kua lidhje se a Makedonasa, Turka, a Roma, gjithje se këptonin. Demokracia që të e kërkuan këptonin. Mirë për këtu nuk ka asë një fije ligje, asë një fije, si të ukazu këtu. Këto është në Makedoni katastrofë. Njërë është katastrofë me partijet. Nuk mirën vesh njërë në miqetët se si shkujnë. E dita, është e punë që këta të shkollët, të demokracia, të ekonomia, të katastrofe është këtë të një. Njësën pa punë, të nuk bëni sa ministrija, se që ku i marën parët që i rrujnë, që i kalujnë me benveje, me stane, me asë i gjashë, i sënë të rrinë pa bukë. E në qëfar shkollë ka, e në cëllë në mësua, pëse pare së marën përvësuarët, shkollët janë katastrofë, bëllnicët katastrofë, parte jetë lëgumë me poplin, a më poplin shatarët që janë tjegër në katonët, në përmali që janë, ma të mirë që më sinësën, se këtë dërgjavën e mba poplin, e në dërgjavën e mba poplin, poplin e mba dërgjavën. Të të njësë ka asë i feje ligjik, të të një nuk ka asë i feje demokracije, të ka asë edhe i vjedhë me tje, se këptonë unë tijem stolist, vjedhë, bëjtë, këj, këptonë që janë është të një këtë. Që të njësë ka? Po unë lutëm, thësh, i luti, kitë popli nuk ka lidi se shqiptara, makedonë, zoti me në madhë vetë, kitë të njësë të ka dhënë, ndë një. Të unë gjëndë besedojnë të i regullon që të rejtë, që të në përpunë, qërin të një firim të një sjenë, nuk se me vjedhë me qëkoje. Shkërë në bëllnica së kënishë, kësë një sjenë s'ka ha kuptë në në. U lutë, amë këta nuk ka atë një, këta një, në të ndruat ki sistemi nuk omë e rishtë të kazumash.